Dita e sotme është shënuar për besimtarët musliman pasi ata kremtojnë fitur Bajramin, një nga festat më të rëndësishme në kalendarin islam. Imami xhamisë së madhe Durrës, Ervin Gjulafku, ja drejton urimin e tij të gjithë besimtarëve musliman që agjëruan për 30 ditë në emër të adhurimit ndaj Zotit dhe sakrificës, që duhet ta shoqërojë njeriu gjatë gjithë jetës së tij. Atëherë unë uroj të gjithë besimtarët musliman, gëzuar festën e fitur Bajramit, Zoti ja pranoft agjërimin që sapo dolën për ti, sakrificën për kushtimin dhe nuk harroj të lutë Zotin për gjithë qytetarët e Durrësit, por jo vetëm që Zoti t'i japë begati familjet e tyre. Imami xhamisë së madhe Durrës e vë theksin te solidariteti njerëzor, i cili në kohë që jetoi merr më tepër vlerë. Është ndruar një traditë vijon e i, shpërndarja e pakove me qëllim që çdo familje të ketë mundësi ta festojë këtë ditë. Ne siç e kemi traditë shumë vjeçare, sidomos në fundin e Ramazanit, përgatisim paketa ushqimore për familjet në nevojë, sepse edhe vetë Ramazani nuk kupton që në fund të tij të shoqërohet me një lloj lëmoshe e obligume për çdo frym në çdo antar, domethënë, të një familje, jep një lloj lëmoshe, një masë saktuar dhe këtë ne i bëjmë paketa ushqimore për të varfrit. Myftinia Durrës ka pritur edhe vizita gjatë kësaj të hënë nga përfaqësuesit të tjerë të besimeve të ndryshme.